Zoti Bushati, pasi e dëgjove dhe Bushatin tjetër, a mund të sqarosh teleshikuesit pasi kisha lexuar Bushatin, shqetëson ty nga 14 maj? Më shqetëson logjika e Ervinit. E di pse më shqetëson. Shifra. Unë jam i matematikës, të shiqat them, nuk jam poet. Unë këtë kam marrë matematikën. Zorat sa shifra. Më shqetëson logjika e Ervinit për një fakt shumë të thjesht. Se po rrisim edhe i kalindur, po edhe po rritet një homo srilindus pikrisë si Ervini. A, meru, kjo është atë homin ndaqit, meru mosu me personin, meru me logjikën. Ky do këto zgjedhje. Me gjithse në këto zgjedhje, dy vjetë për pare, jo tani, Ronaldo Rakipi, Ronaldinho Rakipi e nxjerr këtë nga lista. Pra këto janë zgjedhje aq të mira, sa Çuni Qifes nxjerr kryetarin e Partisë Tiranës nga zgjedhjet. Dhe Homo Rilindus i thotë, këto zgjedhje na duen. Këtë ditë ziun e nxorëm jashtë ata që marrin zgjedhjet me shkelma dhe ky dashuron këto zgjedhje. Ky e do këtë sistem. Me gjithë që sistemi e nxjerr jashtë si në mënyrë karagjoze. Pra, kemi krijuar këtë lloj njeriu që mbron pikërisht një sistem që ja fut dhe ja nxjerr dhe aty vet. Kjo është domethënë argumenti. E kemi jetuar këtë 50 vjet. Ky është argumenti. Po ja ku e kemi shembullin prap. Dhe ne duhet bëjmë debat me këtë dhe do vazhdojmë. Ku është problemi tani? Lëre Ervini. Mua mjafton vetëm një rast për ti. Po kemi dhe ne në Alibash aty, por ti çfarë halli ke tash? Mos u merr me Ervinin, çfarë ti merr me jo, po ti bën në Alibash një të shitur. Kemi dhe ne në Alibash aty, çfarë halli ke? Dakor, dakor. Që ju punon kundra nga brenda. Pashërion Veliaj. Do volën, ndonjë do vulën çaj. Pashërion Veliaj. Do vulën e PS-s Tiranës. Që me këtë Rakipin po festonte në vor. Pra, erë parë që u shfaq në ekran për të festuar vor, vazhdon. Kam parë që nara goja në këtë fushat duke bërë debate Shqipëria Atlantike, Shqipëria pro-amerikane, dhe ikën votat, nga një nongrata vajtën ke në nongrata tjetër, ka që ishë zgjedi. Po, po, në Korç, po, në Vlorë, po, po, ndurës ku? Meri rezultatet e PSD-s të ndoshë. Me gjithë të prap këto janë, prap këto janë efekte ansore, them, mua mjafton vetëm një rast për t'i përshkruar gjitha këto zgjedi. Një shtet që sillet si një junt fashiste një marë, nuk ndodh në asnjë demokraci që dy ditë para zgjedhjeve në zonë të nxehtë elektorale ti t'i vësh prangat kandidatit antipushtet. Boll kjo i ka shkatruar zgjedhjet. Mazhoranca, me manipulim. Është ligji që vepron dhe do ta nxjerrë deri në fund procesin. Ata më që i thrisni, hiqni kapelet dhe punoni për ne në darkë, ata e futën. Pra, policia. Procesin prokurorimet gjitha. Po, pra, po. Ta presin procesin, a i fitoj. Ti shtë ajusë se kishin lëme fitu. Dakor, në dakor. Pra, e tham që ka dhe këshu.